Pianistja shqiptare Miranda Delialis, prej 25 vitesh, jeton në Paris, ku e zhvillon jetën artistike, kryesisht në operën romantike të Europës. Më në fund, thyen heshtjen me një koncert në Tiranë, me orkestrin e operës dhe baletit, në dirigjimin e francezit Lionel Stoleru. Është jetë e vështirë nëse shikohet nga larg, kur, ose po pa nga brenda, jetës artistes është diçka që unë e përjetoj sepse aty dua në jetë. Edhe domethënë nuk pyes veten a është e vështirë apo është e lehtë. Është kjo është jeta ime sepse nuk kam ndryshe, sepse bën pjesë organike tek mua. Po, t'jem prezente në më pëlqen. Më pëlqen sepse këtu kam hedhur bazat. Kam filluar pianon që 5 vjeç me Vasilika Petrelën, cilën e falenderoj për gjitha bazat që më ka dhënë teknike të tjera, që është një diçka shumë e rëndësishme në piano dhe që kam zhvilluar më tej me profesor të tjerë në Francë, në Itali. Por duhet një ballafaqim midis me terren, me atë çka është këtu, me atë që sillim ne. Emocioni dhe nostalgjia i lind natyrshëm. Pasi me shumë prej muzikantëve është bashkëmoshatare. Dallimin mes Francës dhe Shqipërisë e bën në formën e të organizuarit të koncerteve. Gjëja e parë që më erdhi parasysh ishin mbresat. Nuk jo balanca ku jemi, ku si jemi këtë, to ndoshta vinë mbas nëse raportet vazhdojnë të jenë. E para janë mbresat, disa ndjenjat e çka ndodhur, çka pas qen, çkemi pas jetuar, etj. Gjëja e parë, më tepër emocionale si thuhet. Organizimi ndikon, por unë mendoj që në jetën tonë, sepse janë shumë instrumentistë që i pash, gati në të njëjtën mbresë kemi qenë dhe u takuam pas kaq vitesh, kemi pasur kushte akoma më të këqija, edhe jemi ato që jemi. Kushtet të tilla nuk janë pengesa, them unë. Vetëm se për organizimin e provave, për të tjera duhet diçka më precize, do të jetë më mirë. Artistja na thot, edhe pse ka ndërtuar karrierën në Francë dhe debuton në skenat më prestigjioze në botë, preferon që hapat t'i hedhë të sigurt. Jeta artistike në përgjithësi është komplekse, e vështirë. Unë kam një parim se cili ritmin e vetë. Unë i vëgurat pak, nga dalë, bazat më pëlqejnë të tila. Dhe një karierë e vënë me gurë nga dalë, është një karierë që zgjatë më tepër, sepse për artistët karriera duhet zgjase, nuk duhet jetë një moment i shkurtër. Kompozitorët romantik i kam më për zemër, edhe veçon disa prej tyre. Kam luajtur shumë Chopin, por Liszt është diçka që më pëlqen në mënyra teknikës, edhe pse ka bravur shumë të madhe pianistike, ka diçka në anën emocionale që mua më tërheqë dhe është e imja. Pastaj nga kompozitorët francez, sigurisht, përmend Ravel, Debussy, kjo do të jetë një herë tjetër për një pjesë tjetër, repertor tjetër. Pastaj për mua është një kompozitor që fillon nga me të fillojnë çdo tjetër kompozitor është Bachu. Dhe unë kam kushtuar shumë vite lojës Bachut. Dëshiron që të luaj pjesë shqiptare në Francë, por mungesën e kësaj muzike në repertorin e saj e lidh me humbjen e kontakteve me artistët këtu, por premton se së shpejti muzika shqiptare do të jetë pjesë e koncerteve jashtë Shqipërisë. Arsyeja ka qenë që unë kam ardhur shumë rrallë në Tiranë, nuk kam pas qenë kam humbur disa kontakte që ishin të rëndësishme në atë periudhë, dhe kështu që kam pas disa pjesë që kam pas luajtur përpara, disa pjesë të tilla, të pjesë të shkurtra të Limos Dizdari, Qesedes, por do desha këtë radhë të ndalohesha sidomos për kompozitorët Aleksandër Peçi, Kujtim Vorpsi. Kam filluar kontaktet me Kujtim Vorpsit, më ka dërguar partet e tia.